Tirana ishte kryeqendra e taekwondos javën që lan pas-pasi për 6 ditë me radh, priti dy aktivitete si kampionatin Europian të Under 21 dhe Albanian Open B2. Garat e sportistëve nga 55 vende të ndryshme të botës u zhvilluan në Pallatin e Sportit Feti Borova, ndërsa shpeshherë atmosfera ishte e zjarrt. Është një aktivitet që ka sjell Tiranës mbi 1000 ca sportistë, do të thotë që jo vetëm ata, po trajnerët e tyre, familjarët e tyre, ekipet e tyre mjekësore, ata që janë masazhatorë, gjithë ekipi i kujdestarëve dhe i logjistikës, i ka sjell një pafundësi mundësish, jete, dhoma hoteli, restorante Tiranës që përket në ekonomi. Pas organizimeve të rëndësisë së lartë në sport si finali e Conference League apo kampionati Europian i peshngritjes, Tirana ka aplikuar për të qenë kryeqyteti Europian i sportit vitin e ardhshëm. Kemi një stadium që ka pasur aktivitete ndërkombëtare dhe qyteti ka menaxhuar me shumë seriozitet, me shumë disiplinë, ku shikon që ne kemi fituar në peshngritje, ne kemi fituar në atletik, ne kemi fituar në mundje dhe sot kemi kampion bote peshngritje mundje, kampion e Europe në atletik. Sot kemi palestrat e tyre respektive, sot kemi një pistë që është le të themi bashkuar kësaj infrastrukture sportive në Tiranë, kemi liruar pishinat. Shtimi infrastrukturës sportive është një nga objektivat që kryeqyteti ka dhe vijon të ketë për të ardhmen.